Kala Elbasanit është monumenti më i rëndësishëm historik në qytetin e Elbasanit, por me sa duket kjo e fundit, përdoret nga të rinjtë për të konsumuar lëndë narkotike. Përdorimi i lëndëve narkotike tashmë është kthyer një fenomen i zakonshëm në qytetin e Elbasanit, ku dëshmi janë pikërisht pamjet që po shikoni nga lagja Kala. Të intervistuar nga Syri Televizion, banorët shprehen të shqetësuar pasi dëgjojnë klithma ulërima e sharje çdo natë, ndërkohë që fajsojnë policinë e shtetit që nuk merr masa. Pije të vet. Po nuk është mirë. Është shqetësuese për ju? Po për gjithë është shqetësuese. Kushdo që është prind ka shqetësuese, ka shqetësime për fëmijët, për të pinë, për hyrjen në barrandë, për qoshe. Për hyrjet e pallatit që kem futesh bllokohesh nga ku e pin. Edhe mund përdoret edhe jashtë mase. S'ka shtet. Gjesa s'ka shtet, s'ke çeri bën. Nuk është mirë kudo që ti jesh, jo pun kalapa, kudo që ti jesh nuk është mirë përdorosh. Ça them ky bresi po njallë vallai ka zgjiku si ja bësh ku ti lesh fajin. Ça them ne shkë. Kalaja e Elbasanit është monumenti më i vizituar nga turistët vendas e të huaj në çdo stin të vitit, por pavarësisht kësaj, bashkia e këtij qyteti qëndron indiferente. Beturinat janë të hidhur në çdo cep të Kalas, ku siç duket edhe nga pamjet, kanë muaj që nuk janë pastruar.